Nderuar zoti kryetari i Kuvendit, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetar, sot kemi filluar me vaksinimin e pedagogëve në Tiranë, fillojmë në Elbasan dhe prej ditës së djeshme vaksinimi i pedagogëve ka vijuar në Vlorë, në Gjirokastër, ndërkohë që jam e kënaqur sot këtu të deklaroj se tashmë 30% e mësuesve janë vaksinuar me vaksinat e AstraZenecas, pra mbritur në saj të marrëveshjes pra të qeverisë shqiptare dhe instrumentit të Covaxit, i cili ka siguruar pra në dërgesën e parë 38.400 dozat e para, e ndërkohë që vaksinimi për sa i përket grupeve të riskuara vijon, pra duke vijuar me vaksinimin e të moshuarve plus 80 dhe duke përfunduar dozat e dyta për sa i përket vaksinimit të personelit tonë shëndetësor. Deri tani në vendin ton kanë mbërritur mbi 90.000 vaksina, të cilat janë të llojeve të ndryshme, duke përfshirë këtu vaksinën e Pfizerit, prej të cilës kemi një kontratë rreth 500.000 doza vaksine, vaksinës AstraZenecas dhe dje ka mbërritur nëpërmjet një donacioni të Princit Kurorës të Emirateve të Bashkuara Arabe 10.000 doza të vaksinës Sputnik 5. Janë doza të cilat po administrohen nga Instituti i Shëndetit Publik dhe nëpërmjet këtyre dozave do të vijojë vaksinimi i grup moshës plus 80 për të përmbyllur pikërisht edhe me ardhjen e vaksinave tjera sipas kalendarit lëvrimit të kontratave të Pfizerit që presim një sasi dozash në muajin prill të vijimit të dozave të cilat vijnë nga instrumenti Covax, ku pritet shumë shpejt të kemi edhe sasin eksakte për atë lëvrimit në muajin prill dhe gjithashtu akti normativ që ne miratojmë sot, pra i ka hapur rrugë edhe negociatave me kompani prodhuese, me distributor të autorizuar të vendeve, të cilët kanë pra dhe kanë të gjithë pra ato certifikime të duhura në mënyrë që ne të kemi disponibilitet pra në vaksina dhe të vijojmë me planin ton të vaksinimit dhe me intensifikimin e tij për të arritur te vaksinimi masiv, i cili është objektivi ynë kryesor në mënyrë që gjatë muajve të verës të kemi pra një lloj lehtësie. Megjithatë dua të them që miratimi i këtij akti është një ndër hapat konkret, po shumë pozitiv që ndodh pasi tashmë që kemi mjaftueshëm evidenca shkencore, tashmë që kemi mjaftueshëm të dhëna dhe publikime pra shkencore për sa i përket vaksinave që qarkullojnë në botë, qarkullojnë në vende europiane dhe në vende tjera, është e nevojshme që të kemi mundësi pra të diversifikojmë pikërisht portofolin e vaksinave në mënyrë që ne të kemi akses të shpejt në këto vaksina në mënyrë që të vijojmë me vaksinimin e popullatës. Shqipëria tashmë renditet në listën e vendeve që jo vetëm e kanë administruar vaksinën e parë, por kanë vijuar me vaksinimin e popullatës dhe sipas grupeve të riskut nëpërmjet një plani shumë të mirë të strukturuar dhe një vaksinimi të kombinuar në grupet e riskut. Sigurisht objektivi është që të vijojmë shtrirjen e këtij vaksinimit, por çfarë është e rëndësishme është që jemi duke punuar në mënyrë që dhe kapacitetet tona t'i kemi pra të përgatitura që në momentin që të vijë dhe të filloj pra vaksinimi masiv, ne të kemi mundësi pra të aplikojmë deri mbi 10, 12 deri 15.000 vaksinime në ditë. Pra këtu është objektivi ynë në mënyrë që të kemi mundësi pra që të vaksinojmë në një kohë të shpejtë popullatën tonë. Sigurisht që tregu i vaksinave, ashtu sikurse të gjithë e dimë, është një treg jashtëzakonisht i vështirë, ka luftë brylesh, ka infodemi, ka edhe kakofoni që e shoqëron, dhe sigurisht që sigurimi i vaksinave edhe për efektet të prodhimit të ulët është një përpjekje e vërtet për vendet
jo vetëm të rajonit, por edhe për vendet tjera në botë, ndaj qeveria shqiptare është angazhuar me seriozitet maksimal, me një përgjegjësi maksimale për të vijuar pikërisht dhe për të patur vaksinat në Shqipëri në një kohë të shpejtë, maksimalisht nëpërmjet të gjithë burimeve që ne kemi. Ndaj dhe akti normativ që ne miratojmë sot dhe që unë do të ftoja të miratohej nga ky parlament, është pikërisht dhënia e lejes për të vijuar negociatat me ato prodhues pra të vendeve të cilët kanë tashmë vaksinat të certifikuara nëpërmjet autorizimeve emergjente të përdorimit dhe me distributor të autorizuar në mënyrë pra që ne të kemi mundësi që të vijojmë këtë proces jetik, do të thoja, të vaksinimit në të gjithë vendin. Sigurisht që për ta ilustruar vështirësinë që haset në tregun e vaksinave, e kam thënë dhe përmend edhe këtu sërish, vetëm disa vende të mëdha kanë siguruar 70% të tregut të vaksinave në përgjatë pra 2021, që do të thotë që ka shumë vështirësi, pasi aksesi në vaksinë për arsye të mungesës pra në treg të volumeve të mëdha të vaksinës bëhet i vështirë, por ne jemi duke punuar intensivisht me vende cilat kemi bashkëpunime të formalizuara në mënyrë që të kemi sa më shpejt pra dhe të na vinë këto vaksina në një kohë që patjetër që vështirësitë hasen dhe janë të hasura në të gjithë botën. Patjetër që besoj që ka rëndësi për të theksuar që numri i shteteve të Bashkimit Evropian që tashmë nuk përjashtojnë pra asnjë vaksinë, kur vjen fjala për mbrojtjen e shëndetit popullatës, është rritur ndjeshëm. Për të ilustruar se sa sfidues është bërë edhe tregu sot, tregu i madh global i vaksinave, lejonë të sjell në vëmendjen tuaj se vende europiane si Gjermania apo Italia janë shprehur qartë se do të hedhin shikimin nga vaksinat ruse, për shembull Sputnik 5, për shkak të ngërçit në furnizime. Sërish, pambarësisht vështirësive, ne ja kemi dalë për të siguruar edhe këtë lloj vaksine, ndërkohë që kryeministri dhe ne si qeveri po bëjmë përpjekje të gjithëanshme për të siguruar furnizimin me vaksina pra të sigurta. Dhe ky akt normativ që ne pra do të miratojmë sot është një tjetër hap pra drejt sigurimit të vaksinave të sigurta dhe drejt finalizimit të negociatave të kaq shumë pritura për të siguruar vaksinimin e popullatës. Faleminderit.